Spitaleve në Angli u është thënë të përgatiten për të marrë vaksinën e koronavirusit brenda 10 ditëve të ardhshme me punonjësit e shërbimit kombëtar të shëndetësisë, që do të jenë të parët që do të vaksinohen. Sipas Guardian, shefat e spitaleve në Angli kanë thënë se mund të marrin sasinë e parë të vaksinës së prodhuar nga Pfizer dhe BioNTech, duke filluar nga e hëna e 70-orit, me miratimin nga regulatorët që pritet të mbrijë brenda pak ditësh. Sipas burimeve në disa spitale të Anglisë, sasitë e para të vaksinave pritet të mbërrin atje më 7, 8 ose 9 dhjetor. Fillimisht do të vaksinohet stafi me banorët e shtëpive të kujdesit dhe personat mbi 80 vjeç që do të duhet të presin. Kjo pavarësisht se këto dy grupe të fundit janë klasifikuar nga qeveria si prioritare për imunizimin ndaj COVID-19-s, pasi janë edhe më të rrezikuarit për të gjetur vdekjen nga sëmundja. Por natyra e vaksinës së Pfizer duket se ka çuar në një rishikim të strategjisë. Përbërja e saj e bën të vështirë transportin e vaksinës dhe si e tillë ajo nuk mund të transportohet lehtësisht nga stafi i spitaleve.